Jo bre, jo, olat, ngom. Jo ndrenas, po jom të aktivin në fush Kosovë, të rruga Dardania. O, pëtë dikon të kalzën. Haj, haj për të pres. Lot, që pëset pruna këto të aktive? Mduhet me ma aprovu që të kërkes. Na kemi nevoj në stadion me ndru sistemin e ngrujes edhe hidraulikut e ujitjes, ngomu. Pruna të që këj brendi, është brand italian, është prodhus italian, RBM, është lider sa i përket kësoj. Të kësha lut me ma aprovu, Lot, se kemi nevoj me ndru komplet sistemin. A, është lamur italis, që ke? Po, qa është lamur italis. E, një është lamur atë në. Qërë se këtë oqë kjo? Si qka pa dojë këtë? Se me në hezë. Pa të si një, se të si ke po kërë këta. Jesë, si këmë po. Po jo, Lot, kjo është një pajisje anti-gëlqerore. Edhe, më tha, Joli thasht, është e përjeshme, nuk prishet kur. Që pa thovë, bre? Po, po. Lot, du më thonë, pe aprovon kërkesën tam. Kemi nevoj me ndru komplet sistemin e ngrujes, edhe këto të hidraulikut, ujit. Okay. Se ju në vjetë rupak, Lot, du të me ndru. Okej, hajt, vështë të shumë këmë që po vijon e vështë të bëj porosin, me nëherë po vijon. Ure, binako! Lata! Çeka. Pasha zotës dhe një. E këm pas një femën. Këm do këtë e këm lanë me barë. E që këpëm do këtë dalu këj babit. Qëre. Qëshi pas ka morë hopat. Qëshe ki emnin? Të nga bërë që. Hikma t'i kështë! Ish, anej, ish. Ish. S'pa t'paj ka sam. Gjigin t'i pak. Lot, a hecim, hajde zë t'i binatu. Qka është që kja, bre? A, po. Kjo është aerobot, është një pajisje amerikane, është pajisje shumë e avancume. E zame të sonë vakumin, gjokirin, me një fjallë nuk e lodhë grunë, ma Lot. E ma thonë nëse dëmë me të kurtalis ka shpia. Hajde, hajecim? E mora, Lot. Qkaj të egzaj një motër të shpia. Do ku që aty në kotë, ta e qika, se i ke në rejtë senet. O, kërë, kërë, kërë. Lot, e bënë mërë, edhe unë të marë për, për e kësha morë të shpia, është pak e shtrajt, po... Ja, be se spemne. Tuna që si ke morë të një dhe, dhe shtash. Qubina, jetë të prepara me jetë, cë e mërë ditë hadrejsh, jetë! Kupe prek? Kupe prek bëtë rodë? Që e bërë me mu, shumë e thjeshtë për banë. Po, në kupe prek atër me pëmë qëllë të rodë. Po njerë dohet me ru, tani me hek njëks. Pasha zëdhe, nësë me të posë ty, nuk di qa kësha bo, bravo të këpë. Syni me ta hongë shahë. Kapi, dhe rodë, kapi saj numra edhe del, shpërndoj e ty në që po prejtë se njashtë. Kam e bomur me këtu letra që kam ju thonë. Kapi, dhe rodë, se nuk përdi krytu këtë kam pesa bohit. Kapi, i epja vëse cilit ka një numër edhe në t'hinë se pas rodhës. Qumër i epja veç, apo më thu mu? Mësë, bës drallë, se nuk me më quëne.
Nuk ban në me dol. Çka zban, zban, zban. Nuk ban bre. Që? Unë jam div. Unë jam stër. Unë jam ëll. Nuk shkan edhe me qit fal, edhe me dol me shpendo letra. Plus plus mu, më vinë koncentrem. Çka fitej unë këtë? Që për shqiptorin, me njëherë çka fitej. Me njëherë me fitu diçka. Nuk leo kesh. Fën, ta qes një kofë, ta këqyri fallin. Edhe, bojna mua e betë veç nga dyja. Jo mërë, s'po du ma këqyri fallin, po du pore ose në përqindje. A në dhe se nuk leo kesh, diçka në fën të dhamë, sa nim. Kapi, kapi, dhe shpëndojo, kapi më se për drejnë. Kapi, derod, derod! Pol. Shpëndojna me qëto? A për më rrën mirë? Zëtë, zëtë. Kërës ma këpëtën bëtën? Përshëndetje, përshëndetje, zonja Orhideja. Zonjusha. A, po, zonjusha, Orhideja. Kërkuj fali për vënesën, po, jem shumë i angazhum, si me klub, si me familje, si do pun tjera. Kërkuj fali edhe njerë për vënesën. Ska problem, mirë se ju gjeta. Veç, a, po, më kazon për shkam këtë thirë sekretar? E, po, fillimisht, falënderit që jenë zyrën e FC-Lotës. Po, kom dosht për ta ngërzhu si pëndore këtu të natë e FC-Lotën? A më unë e kom fol me Lotën edhe nuk po du me punu ma me Lotën. Po pse, o idiot? Ngoj e ofertën e herë, mosu ngrut. Ju jeni një aset shumë i qmushëm. Unë kom fol edhe me kompaninë, me Startekun, ku ju keni punu dheri pak ma herët. Edhe ata më kanë rekomandu, edhe më kanë thonë shumë fjallë mire për juve, për performancën e mirë që keni pasë atje. Pra ndaj, unë po insistoj që ju vazhdojnë të punoni me FC-Lotën tash. Po veç a peshe qka ato po bre Lota? Nuk, unë s'po njëna mirë me to, shumë bre po ma gjunë. Po është vërtet, Lota është një idiot. Një idiot që ecë, është një kishk, një veç, po, që për shambull, por e këmë pasë babën profesor, gjyshin mësus, vetë jam kryetar i forumit rinor të LDK-s Dega në Ulpian, dhe më thonë, pashtu kam edhe pozita tjera, jam sekretar të klubi FC Prishtina, pa atje jam shëmbëllor në krasim me këto, unë tipat si Lota i gry, dhe më thonë, kam mundësi me bashkëpunu edhe di qështë duhet me bashkëpunu me ta, pra ndaj, ti pënduash me punu të FC-Lota. Mduhet fillimisht me fillu me jamësu anglishten Lotës. Me qenë si këshiltare ti, kjo është dëtyra jote. Ti e din anglishten, apo? Po, e di vetë që onë s'ko mjabë kështu kur mësem. Nuk ka rënsi, jaja, nuk ka rënsi, nuk ka rënsi. Besoj që ki me qenë shumë mirë edhe shumë shkaftë. Okej, okay, veç përthu që Lota s'ka me bërë gjeste pa lidhja, po? Ndëgjom, Lota nuk ndëshon, Lota bënë gjeste. Mos kishkip fletushka për në fushatën e kalume të LDK-s? Po më duke që po, apo të kom po? Ha? Po, mire, mire, e dione. Ngom se na jena pak ma të meqëm, jena një 10 vjetë për para këtë ty në tjerëve. Ngoj e ti që të sekretare. Okej, okay, që shënë kushtet e kontratës? Hado! Këta janë numrat për me inë në të drenushi. Që me rëtjetë? Atëherë, Zonjusha, apo? Zonjusha Orhideja. Mirë, unë muj me ta bo ofertën edhe kontratën 5.000 euro bruto në mujtë, por me një kushtë. Na duhet me transferu këto mjete të një llogari e ka një kompani djali plotë. Kompani kryesisht mirën me sigurimin e pagave, sepse ti je shumë e re me pas këtë pagë. Prandaj, neve na duhet me transferu këto mjete të kompanije djali vlaot që e kam unë, edhe më ndej ty dukon dalin dukon prej 5.800 euro një pak neto. Është një pak, mund të them që një pak shumë e mirë. Po pajtosh apo? Fandirit shumë. Në regullë, atër e kemi gati. Ja, këtu.
Tut na nol për vetike. E me se vrasë, zguca. E di une, i nje këta tipa. Ja, ja, se nuk ka tendenca kë. Ka tendenca, atensio, frëngjisht, vesh po të kalzaj. Therma, therma, të katë nesë dhe. Se terminou, vou ver se para, vai. Me deixa. Lot, chabona, te escalhou, vem aí. Ah, agora vamos ir, tia, aí, ó. Você quer ter uma reação, tá aí, tá me gritando. Vai, meu Deus. Ah, os negócios que comem. Estou-se no crime, Lot. Fala, Lot. Nej, nu menar jag att de är vanliga med habet med sekretariet. Po, låt, fulla 12 miljarder på lybden mojt. Så är det då, fullen? Aj, projekt i gillanet, låt. Superkomedi, superfotografi, superregissör, superassistent regie. Att ha dykor på i bojna, att ha dött korses. Mellat. Me plumba, e to kemjellur, me plumba, e to kemjellur, me... Falot! Nale, bebu, nale, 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 te bajnë e muhabet, nale. Sa dhe, bibesh? Po, lot, fulane me këtë qiken, po, 20 mjera për lypë mujtë. O, ku përshkon më i nusja lëllës, me dimi të bardha, pe jam anaman aman, son të jam të baba, o, së në i zi, opa! Së për të të vishë, për të hasë. Hona, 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 hona! Më sëpër! A thë e vlatë, do më të minje? Ne, 20 mija. A je sigur, do më i fundit që këshme? Pa, i fundit është. A, ne, s'koli dhe, nështë, beshle të mcilët që sajtë, a njëzija vi blitë, penthausa, fama. Lot, këmë edhe diçka me full, po veç unë e ti kur jemi. Ane, jemi, bina këse, du me full diçka me sekretarin. E, bibesh. Po, Lot, fulion me këtë qikin, unë mora vash krejt, po i shkon mirë me pas kujdes me të. Se i kish pas do panic attack, se, adin, kish ka pak an anxiety, adin. Po, ha? Po. Aha. A, në sen se ju, se? Unë bafmin, të di që po qenë shpi. Po, Lot, po, jënë që të smundje kresisht gjeneratove të reja. Po, a? Po. Që është edhe njerë? Panic attacks. E kje tjetra? Anxiety. E që do me në shqip? Po, kjo panic attacks i bjen anin si sur me paniku kur ka. A, kësi që e nodhen, e, për fëllë rrë i ferja? Për tash së pëdi, sakt, po, qashtu t'i shka i. E kje tjetra? Po, anxiety i bjen anin lodhje, anin koka pak mërzi. A, kështë që e natën kojnë Balkana? Po, të është në varet, me lotëm. Jo, po, e në nëmë të njëtën nga kojtë kërë, kështë e dikip se po kohë. Po, e, dhe më ullë me një ova najsë muje keqë, mësë, atë në i gjakit presë dhe najsën. Jo, kje ku gjësë e ka. Ja, po, nëjse, ti e dinë atë, lotëm. Jo, po, këta vishë po të është ka me tup njerë farë, atë në dhe ju heken këtë. Po, ti e dinë, ti e dinë. Hina në dhëmë, menova që sështë kërkosh me derdhuj. Vesh kër ju kumë shfaqë për para. E kumë tremë. Të kemi lorme, të kemi lorme, ara. Ara të lotë, me i milë. S'po dëjshin kujdesja, hisë. Vesh po dashke me milë. A ti him me ara, biznis. Zëpa bëdoll, zëpa bëdoll. Adin tëllë farë bëdolla ka defilu gnejna më kjo ish, kësi me trof, ma zveti me mujkë. Hinë me nësë për të hadriqë. Që sotha që e lopi femnes? Që një mujkë. Pa, përshjë, përshjë. Pasha zëtin pun të keshë ki. Po, o. Që? Që ku përshqit ylli, që të ra... Që ra ylli? E që ka të më hokjo? Dhe me thonë, këtë bjen ylli, simbolizën ftojen. Dëvynë te për punë edhe një konsult gjithdo 3 ditë me mu, për më ra ylli në vend. Duhet
duhet dashuri, respekt ndër sjell mes teje dhe femrës tone. Do me thonë, kështu, a ki kërë shonë të shpia? Se nëse nuk ju një kam të tjelon një borë. Po, i kam. E, regull. Dhe me thonë, zda natë, para se merohë me flajt, del, edhe prejnë honën. Qysh me prejnë? Po mënej, para se merohë me flajt, del, e banë honës qkrak, për merohë që kë ullë në ven. Ndryshe, është shumë problem. Vjen ma 3 dite në konsult me mu. A për në shkru në qëto? Me shnet e bosh. Ma 3 dite më s'harra. Sa dohet? 7 meter nëse i ki. Nëse nuk e ki, nuk ka problem. Gjithë që. Falemderit shumë. Ta kthej kusturin. Jo, s'ka problem, mosh. Shumë falemderit. Ditën e mirë. O, lot, heke qatë sa. Heke, heke t'lutna, heke. Lot, heke brej, qatë ishit se nuk mëjt t'lutna, heke. Se nësë përma që përma brej. O, heke bre, heke. Pse nësë ta? Ma. Peshto le. Ne, mësë s'ka le. Kukuj, lot. Stash, heke. Lot, qka më bo? Ndërë për të qitë e dikosh, ja? Jebe, mund kësë një të se e kësha pasaru se kërë e sa. Kështë se po, kështë, mëzmali panik, kështë e veç. Ka unë që një ka shku. Ojo, ishë të vajtë për dojë edhe qëto. Panik e teksë që kjo. Pije dore drejnë. Ndo këtë e kaljova. Hiqet. E kaljova, mirë është. Okej. Pra, po fillojmë. Qështë e dinjo nësër jakom njësët me punu, me juve. Rëth anglishtës, dhe me thonë, kom ja umësu anglishtën, po beso jeni informu, apo? Her. Apo? Ok. Her. Atëhera, keni marrë diqka me vetja, e një përgadit? Sure. Unë e jam me satëlarit. I kum lonë librat të shpia mu të herë. Edhe dita e pare shkollës nuk merë kërkush qëntë me veti. Shto që... Vesh da shpihuna mdo këtë e morin, ata që shpihunojnë klasën. Ani, s'ka problem, s'është problem, se kena ardhme, mësu ka dalë dalë. A mune pra, sa për fillim, veç me ditu në qëfar niveli jeni, qka dini anglisht? Qka të që dini? Mësu nini keq? Edhe nëse menoni që jeni gabim, thujeni, s'ka lidhje. Na e dim që kime na mësu, pa gjuhën nuk e dim. Po s'ka problem, qka do? A dini diqka? Edhe bebet në Angli gjuhën nuk e din. E mësojnë, kadal. Gjoma ti mund një bebe 7 mujshe në Angli, që i folë anglisht. Ma halë se që të... s'ka. Okej, qka dini anglisht? Bachelor? Qka bachelor? Ja, yeah, kujo, vazhdo. Okej, okay, do me thonë nuk dini sen. Ja, yeah, sen e kam panic attack edhe anxiety. Po jam i fort edhe do të kaloj, se on e ho vitamina D, omega 3 edhe nuk shikoj social media. Okej, okay, në regull, s'ka problem. Atëher, hajde pra që po filloj prej seneve krej bazike. Për shembull, a i dini qka do tët yes. Yes. Lot, ma kësha dasht se me ik pejore se qitash se ku me dit qa. Me dal për dritare me i gjut qantat në shakt. Ndikosh në ngrohet të dajt. Në gjirin e ngroht grus dojs. E dikosh në kves. Yes, është. Ja, nuk di se ne kam panic attacks edhe anxiety. Po jam i fort edhe do të kaloj, se ne ha vitamina D, omega 3 edhe nuk konsumoj sheqer. Ok, shumë mirë. Veç, tash të kthehemi te anglishtja edhe një herë. Do më thonë, qka tham edhe një herë? Yes, është? Shumë e lehtë bret jam, hajde. Yes, po? Që kjo është është, ha? Qka është kjo? Asë që kja?
E të nëzën kosë në qka? Ja, ja. Parcela. Jo. Po, yes, Brezian. Yes, diku ne keni një që to. Yes, yes. Lot, se dite javës po më doket. Ja, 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 në kështë, e këtë akum një, yes, my friend, akum një. Bo, ha, që jo? Bua? Yes? My friend. Po, po, qka do të thot? Yes, është? Po. Po. Yes. Po. Yes? Si sërbesht, koka, yes te. Në pas kam vjell, shkjet. Në të ndreshen. Po, peti, peti. Okej, do më thonë. Hajde, përsërisim edhe njëherë. Yes, është? Qka tha më herët? Yes, është? Panic attacks? Anxiety? Këto vin ma vonë. Ma vonë kem loj. Ma vonë... Që to fjallë vin ma vonë. Po, qka përsërit e ma herët? Na tham që yes është... Hajde bashk? Që legojën motër. Po, bre, po. Bre. Okej. Dhe ma hojë yes e ka për mojën. Po, mojën men. Tash, qka është no? No? No. E kundër ta e që asaj që të më herët? Më sesh për Bajrami madhë. Ja, e kundër ta patat. Bajrami vëgëli bjen. Bajrami vëgëli? Jo, bre. Më herët, qka tham? Tham yes është po. Ta shë kundër ta e yes e pos, e kundër ta e pos, vësh le gjik pak, është e këndërta. O, jo, bre. A shiqare e këndërta. O, jo, bre. Qka tham, bre, ma herët? Ma herët tham, yes është po. No është jo. A, jo, dhe më thonë këka. Po, bre, no, my friend, yes, my friend, po. Qashtë, hajde edhe një herë për përsërise, ma e një men. Yes, ke? Djem, o, djem. Yes, ke? Ta është bërë mojë, men. A ka të telefonaj mikun? Të telefonaj? Nuk ka të telefonaj mikun. Hajde bre, veç pak logik bre. Ma herët e vëtë sa e përsëritëm. Vëtë sa shkoj. Lot, dhe kësha pas një pjallës, ta është që shikësha hi, valet dasmash, kanë dasmash, dhe kësha qartë krej. Hajde po qëtësohme. Hajde, qëtësohu. Edhe një herë. Yes është. Po, edhe no është. E këndërta. Po. Qka është e këndërta? E këndërta është, e së dit është nesër. Mas nesër? O, dje, bre. Dje? O, jo, bre. Jo, bre. Dhe të është me mojë me në beshtu, në me një kajshë dhe ti. Kur bjen zilja, bre? A din qka? Pellojmë për herën tjetër, meren e edhe fletoret, edhe i shkrujnë ama mirë. Ane? A e lojmë qështu? Kam panic attacks, edhe anxiety. Zajti. Ngoni me vëmendje. Okej? Orën tjetër i merë një fletoret, ljopsat, kimikat, krejt qka keni edhe ma mirë me shkrim. Ane? E ma i morën me shkrim se qështu problem. Okej? Daka, zyshe. Zyshe i thujnë mësusës në Shqipni. Të na mëse, da kjo. Fani bre, djemë po pivjen njanit i regojës. Mësuni një kje si nuk është problem. Tashna edhe jemi kolegë edhe... Unë e... Adin, tash jom këtu edhe mjë këshilu edhe mjë një mund krejt aspektet e jetës. Zakonisht mu vjen e i ragjithë, po këmë ditë. Komon si edhe mu. Kërë shikëm që ta dhëmë të knej poshtë. Vëlla, po më duke që ty se qiknej për vjen ira. Ani, a din që po talu një termin urgentisht të den të fiksi. Edhe përshkojmë se edhe ashtu kemi me punu shumë gjatë, kemi shumë punë bashke. Unë për veti besëm nuk moj me duru këtër. Po edhe nuk është mirë, kërkush me tani se në këtë mosh që e kiti nuk bënë, është keqë. Ani? Dakë, frëngjeshtë e thashë. Që që thojnë dake o anglisht? Okej. Ata, okej, kështu e për, okej,
Që, okej, okay, bjen, dëkër. Sa ditë? Apo, që me djenë? Shkene shemi, hajtë. Hajtë. Po më pishkruj, pi qatë që i ka shku mesajë, po nuk pi këthem, bre. Së pi këthem. Ku të si pishkruj? Në Instagram. Pe, pe. Së pi të këthem fjode, me thonë? Jo. O, zëte madhë, ja, pasha zëte në lepedore nga më nuk pasha në rrugë të mira këtë në rritë sociale. Qështë që pa temnin? Jan sa qipi. Jan... Searching i Jan sa qipi. Qështë kollo se shumë jodin e pëm qëtë? Jan sa qipi ne. Okej, okay, searching i Jan sa qipi ne. Searching... Searching... Që... O, kukunon, o, zdrolli, zdral, qëra mëre fotografi në profil me shuët? Po bo qaj është? Ani që kësë po t'i këthejmë fjallët. Që, kukunon, që, qëra fotografit me haula. O, zët, gjithë kosho po mos me këthi fjallët. Dej, këki kështë në nërvas më mbanë. Zdrolli, kështë po t'i këthejmë fjallët atë kujtë lapidores. Që e lapidore, këtë ma qëtë që kë fjallët pi këshu notification. Po ty nuk po hena këtë me abosinat me t'i këthi fjallët. A pua? Për vëlla, ngam, me ngu mu, a di qka bën? Jo, që ke mu dash, ta asho ne di qka bëj. Lema mu. Po bëra pedore, në shkryve qëtë. Gjashtë. Amir? Raportin e merë në fund të raportit. U kry. Shijem në. Shijem la pedore. Tek qyri qka pithet? Ike. Vjem. Po bëni pak pauzë, bëni pak pauzë. Një ani minut. Qysh jeni, qysh ka lut? E mirë. Siç e dini, sot kena më zhvillu një lojë miqësore. Është kërkesë e Latës, po don me kshyr a ke mbona ekipi a jo. Unë deshta me fur diçka me Juve. Fal sekretar. Po më bre pak kesa din. Edhe nuk është e natyres tanë, po... Gani, jeni djemë tri, jeni e nesër mja e Kosovës, jeni e ardhënja, do me thonë. Po, une nuk po ta qore, adin pa e bo që të veprim, se po ta punën cismic. Ta është cismic për dini, adin kur mështet dikush për i murit. E une situatën edhe rëthonat i po ta tila, kështu që e ku më aranxhu një luj. Që të luj që kena me luj ta? Po dhe po, s'po di qush me thona, din po, qit lojnë që këna me lujtë sët, e kom aranzhu, e tash do t'me këqyra dhe mja lidhë kry qush munëm. Hajde dhe falë sekretar. Qyrim si ku t'foli ty se, gojnë t'a qkyj, ma i muni keq. E mirë, e kom bari kurdisje t'vukët. Kështu që po mduhet një favor pe juve. Kurdisja është kështu, mduhet një fol edhe një karton i verdh minutën e 45. Po, edhe ju ma tini pozitën tem klub, nëse kush do për juve ma kryin qitë favor, e ka një favor për i meje shumë të madhë. E boj follow në Instagram për një muj. E qka fiturë e na matë follow tonë? Pa, ti bre gjok, ti si mos me ditë, ti, apo një mu, unë jem sekretari. Ti din pozitën tem, qfar pozitë këm klub. Edhe unë një shumë mirë kush jam e qka jam. Në më thonë, një follow i jami është shumë i rëndësishëm. Edhe për një mu, ju e dini që unë i kom për mi 1 milion followersa, e 0 follow i kom të tjetër kosh. Në më thonë, unë e kom shumë partnera dhe biznisit edhe kështu, që nuk ja u bëj follow. Në më thonë, unë e muj me bo me juve, kush do për juve që ma kryn favorin, ja u bëj follow për një muj. Nëse dëni, ka dhe mënyra tjera. Për shambull, muj me ja u bo me një ofertë, me zotë sa i followi për 3 muj, kushton 300 euro. Mu edhe këto mi abo. Kërgjë sekretar ta kujna pro, minutën e 45 për marrë një karten verdh. shumë mirë. Djoli mirë je pro, hajtë, okej okay, pro, falendirë shumë, mas ndeshës takohme ju në ti. U kërgjë shirë. Për falendirim. E mirë edhe diçka, a i kini parku veturat para stadiumit atë? Po, si gjithë. O, bre. Po më vjen kes mi e thonë, po ka ndryshu. Prej sotit është bo me pare pak. Është 50 cent ora. Si pas kanë të regu alo, a? Po të se kanë harru një oftimin me qitë, po ngëm një kënej.
Unë si sekretar edhe si djemë të mirë që jeni pjesë të klubit Arcelata, mui mja bo një ofertë mujore, që me lanë ju kjerën këtu, ja bëj me një shmim shumë të mirë. Për juve që jeni djemë shumë të mirë. 75 euro në mujtë. Po, po, 75 euro edhe ju nuk keni nevojë mi pagu, visë që jam nalin rogën. Në thënë, këtë djemë funi mujtë, jam nalin që ato pjesën për parking. Në regull jemi, dhe me thonë, a faleminderit, faleminderit, a dhe vazhdojnë, si jemi. E njëve që më thëft, qëfar komplimenti. Kur njëtën të më thës këm po kësidhëmsh. Me moje, mi në reqi. O, s'ti ka në drejqë, vish ti ka pastru pak. Në ta boni një fotografim, ti pastraj, plus të ta dush me ardha pet me ti pastru, kështu që kë gja pun ko, a? Da kë, shumë djali mirish. Po, po, po. E kesh zemrën e modhe. Po, po, dhe kërve mi ta... i mira. Që për që kam rri. Për që ta, zemrën e mirë, shumë zemrën e mirë, shumë zemrën e mirë. Hajtë, të nga? Shumë zemrën e mirë. Dhe me thonë, vizit pas dy jove, edhe, ta qesë një kofe të fyrt edhe kësmet, për të morëm një përgjigje përfëndimtare edhe për të rahatej. Amo, dhe i vizitin tjetër, gjithë ditë, mas buke e pen ka një kafe, e jo para buke se t'hypte në cionit t'kup, dije. Pen ka një kafe, edhe, gjithë dit e fotografan funin e filxonit, edhe vjen mas diove t'a përqet t'i gjatë. A kuptum? Po. A u gjithë ka e qartë? Po. Ta shkryve dhe në raperi këta. Nëse ki nevoj në esen me full me shpirta, unë e full edhe me ta, për kuptem, me këta që kanë kalu se mesrin e por. Qyrë se mesrin e por? Unë e full edhe me shpirta, me ta që kanë dik. Nëse t'kam vetë në kësht marak, në i hall, në i teze, në i doja, në i sen, t'a visin t'a vëllin, full me ta, që ditësh. Amon është ekstra, normal. Më thonë që shtë edhe vjen pyra pas dy jove. Pa ndirë shumë, raportin e merë në numër 3, e kalen vetësijat, është një qika të në cëpsen të e raportin. Falëndirit shumë. Falëndirit shumë, ditën e vjen. Oh, no. Në dhe rohë qëmë në më livëllë. A ka në rënë më? Yes, s'kesh më. S'kesh? Ani s'kesh. Janë dhe në rënë më atën pak më vëllën, atën me termina. Atën... Qka? VIP, dhe rohë. He, mërë djollë, po me kanë kam kunën e ti që ditësh. Ata vinë pa termina, ata të nëmi pa kërkësh. Qysha rajt e venjirin kime morë pjesë në Eurovision? A i lidhje me muzikë, s'kesh? O dhe rohë, pa të në fëndë filxonit janë që t'ke mikrofonin. Plus edhe flamurin me yllat të bashkimit evropian, ato gjumë që anë i po të qojnë. Valla bedrenosh ka me orë një ditë që të, që ka me të po të shpëndonë, na përdhonë. Forenzika s'ka me mujtë me të bu. Ta pse e i trend? Qysh pse aja, pe eftyren ati. Me bomës mi dollë folle ati, kohre të bënë. Boma, boma gollin ti, boma. Më shërdhash. Qërdi, ku kam rritë drenushi, qërmi përret, qërmi dongat me përre. Nëjse se i kanë se kam lojnë mitësore. Ec, ik. Kime hup, asë të tëpë në kime pasu. Kërkush në kome të gjutë të upin, dije. Kime lëndu. Gjasht javë ditë kime nejtë qëkëk, për kërpë kepë kime bon. A që s'del që shtë, u fëllpi. Zdrauli. E zërë t'jemë, sëtë kena lojnë mitësore me fëcë fortuna. Neve na vyt një loj mitësure me dit që kem bon këtë dit, këtë jo. A kem ponu, a kem arrit na me ndërtu një ekip si këntore që jim. Hajt, hajt, është, hajt. Kuki? Dili me cej kesh trener, që ta vallu. Pse më mreja trener? Ose se më të adresi. Me mund një kesh. Mos ndro dhe mu me i mas me jenë në klos. Dhe ju me s'ti pas njo. Majmën! Pro! Kometa për t'jem se unë qiti kë majmëni. Kadare? Kive të full para trausin e Gjermonkës, në Stuttgart. A, pu! Pu! Kër, djem, djem, fër, fërnë, a? Bum, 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 fër, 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 fër! Kësi me spëjlira, kodër e kodër, spët mëtë, qësë ishko? E madhe 2 metra, syte, kaltër, flekte bola si tamlit.
Ela po e cina të fa-fa-fa-fa, pa e nërë si që atje, e pa isha që pëm këshyra, dhe? Po në shkudzeqa mjë afru se isha në zrejzë në Gjermania, dhe? Ela kish në dëllë si frikë kërë osi me atë tukën që vë të avro, se shumë hëtë që jëmë oslanderë më lejmen, o më këthej. Pa vazhdoj po e cina e me shkëro, fa-fa-fa-fa-fa-fa. Tha, tha që s'pasin? Tha sh naj, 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 nga niks. Tha, kanë cumi të kom me të cumaj hauset, sa se se dike bashkë mi Gjermani që se si shkon bashkë Gjermon. Dhe me ka papa vjen shpi. Tha sh pa mëre, e a shkru va djem. Ta një pjesë tjetër është histeri. Qa dojnë ty? Loj kem lotë, sonte. Pa vazhdo me që të rostin e Gjermon kësë se bashkër kem mas interesanti e në rove kanalin. Ja, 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 në këshu në nëse këtëre. Këta e në djem tri. Ate nuk kam qef me u vetë besimin. Ma mirë s'po qëllu. Pro, djem, lëve të sonë të kondë... Do kem një dhurë me pjumë... E po shprom një dokumentar. Mas ati projektit Gjelanit që e be të fële. E këshyra dokumentari. Se nuk ka njëri që rrinë matë para televizorit ma shumë sa anë. Tha i kem e iron njëri të sakic nërmje kombe këtu në arterje. Pe mëtë ke për disa sekunda. Nalë bre burë, nalë bre se qene dhe pak kem liu je mor mi fuj lejtore, nalë! O kryj latë. Pro, djem! Vesh edhe që ta latë, nuk mëj pa thonë se tani harraj mjetë shumë zhek. Hajde, bina, kalzana, hajde, shola pe kryj. Gullash e ishë diçka tjetër. Gjëveq e ishë diçka tjetër. Vesh dohet mi ditë, kur të vetë dikush. Pa dalëshe. Vashda tash latë. E të kem një du me pluma. A zë u djemë? Shumë faliminderit, lotë, që po ma japë fjallën, po mi japë hapsin. Ti e shumë djali mirë. Dëllë vërzi pak për noshtë, se i ke borenet. Me Kia Super 3, redrejna 4 silësh. A ju kujtohet Bezet Pacolli kur ka thonë, kena mi nërejsë Prishtinën. A ka nërejsë një me? E ty Latif Recepi, bravo të koftë. Ëllje, vesh next, se po shkëlqen. A ju kujtohet që ke fjallë vesh next, kur në thëshin, në komentajshin. Dhe me thonë vesh për para, se je maj miri. Pa shumë kom përjetua dhe one. Shumë më të jam, a? Guri ronë të thënë, për shumë... Bra, binak, bra! Për nalë, burë, për shëpër! Malë bre burë se jem të dojnë me full me lejtonë. Të kem një du me pluma. Të kem një du me pluma. Djem! 480, 500 e letër. Oh, eluja drenësh, eluja. 500 e letër ditën. Në zonë jem, mës hërt, lutem. A më njëve për që thashe më zonë? Që, a i ki vesh me veti? Sekretora ti ja? Hajde. Drenësh, nuk po kom ku me të pri, se tash edhe pak e një sloja. Sekretor, qka nëse unë kështë gjithë në mënyrë tjetër këtë ndomë? Shui bre lupë, se e din që nuk më interesër në e punë. Erdha me marë që om të akonë, për qindjen tamë. Sekretor, a je maspore me ta qitë një kofe, tani ta këshyri fallën edhe bojnë a laf masi ka kominajt të dhëtë qëtu. Drenosh, te din shumë mirë që une nuk besoj në këto palavra. Une krejtë që besoj është të pareja, une në pare besoj. Sa është gjendja? O, sekretor, nuk përkohë për shumë punë, jem ka du me mshelë vallohen, a besojnë asë 7 vetë s'kanë hicën në lekal. Nuk përkohë punë, nuk e di që ka punë. Bënë një gjali mirë, e kalëzëm sojnë kone që shukon. As 10 vetë nuk kanë hinë sekretor. Nuk di që ka problemi, a nuk po është se zënë atash, as që ka është problemi, nuk po mëj me ditë, nuk po ka punë sekretor. Ja, drenash, në gëmë. Sëtë 30 vetë e në konkret, që i bje në total 500 euro. Ku më 30 vetë, sekretor, këtë të në, a? Pa, po, dhe të ti. Në gëmë, ti dim që mu nuk më i kur gjë. Këm këshyrë në kamera stadionit, edhe këm po që i në konë ju në konë fix 30 veta. Shpo që apë maja pjesën të më që më të kanë. Kaj, 300 euro jënë për mu, 150 euro jënë
për mirë mbrojtje stadiumit, pjesa tjetër është e jotja. Sekretor, për që të i gëmbone të dënë ditën? Që kjo? Është me ty, që pjesa jote, pa tjetë shumë gjëri mirje. Dëmë, biznise po tjetë shumë mirë, veç për para. Dëgjohme se të është në pak e rëzlive. Mere, veç... Gjashtet e rëmërëm e dha që rëmëre? Ku ne unë të nej njëri ka hi e ka dollë se të në lekal gjashtet e rëmëtën? Ku ne unë sa shpenzime të kam? Sa kofja, sa shqeqiri, sa plini, sa uji, sa... Ku... Nervezve të bëmë. Kërë për në këmë dhe izi? Pasime, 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 dje, veç me pasime! Qëkën dhejë të gulli këndështorit me pasime, të ja pasur që që shujet. Kër qëkën të gulli këndështorit, ja pasur në binokit. Qa ma kërë? Tane kërë akon dhejën me gëll, me të, me rjet, me fush, me qëka ko. Po, mbrojtja! Lëngë! Më poshë zëtën e më mësërnel binek se kleshtë të shku të gulla, mo! Nuk më i pa thonë që to. Po, shumë me rëndësia? Po. A lidhe diqka me së në qakem të fuj? Ja lidhëm kryt diqysh. Hate binek shpet, moj me në që kështë të thonë. Aj që e ka bo Pinokjen, Gjepeto, nuk ka pas thëmi. E ka nërës një kukull drunit. Pinokja ja kalon emni. Ajo konë në Albana, Sharazia, nuk e di që është të diqka këpëstarë. Pe i mërzis të madhe që s'ka pas thëmi, e ka nërës që atë kuklën e drunit. Natën, ajo kukla Pinokja, u që me ecë. Roqunë sabah Gjepeto, e ka ponë në bërë thmin e drunit të ecë. I rritë ke sytë, apo mbojnë sytë, a qa u bo kështo. Ecë ke drunit. Të ke mjëllu me pjumë. Allah i le qka jetu me në lotë. Mira, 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 mira. Mira, mira, mira. Mira, hajt, shkarim fush për të nëmë. A ke pa lotë qysh dë femna nuk mujnë me qelë birat me shkrebs? Becë kësit forta. Se ato të i dëkshmet, ato edhe shpërthehen, e plini tani të mërdhin durt. A ke vrejt që të sen lot? A lot? Lot? O lot? Lot? Kafe latte. Qyshe ki jam nënsi kafe latte. Qa po bëjmë lot? A dollum e pim ka një kafe latte. Me latën të pi kafe latte. Edhe kur ta krunë diko shpinën, kërë së një qëllën. Për shambull të kruhet që të, e aj dohet me shku pak të e kruhe edhe si mas qiknej, se si mas krumjes e stimulen levizjen tjetër ku për të kruhet. Pa nuk e din ata. Për që si tema të lira të myti i krejt. Unë e jam për udhimet gjatha. Me udhu me mu me u knaq. Pash zotin lata ketëm vra. Po, valoj. Pe te pra shumë. Shumë pa full binak. E kush mi kish rritë thmin? Pas ki e thmin për binak. Pa kështën për gjithësi. Pa dhe me lejle por zotin për ngëm. Qëre, pagesa jote për atë natë në bëks që e mujtë aton. Jatë parën e ki falë lotë. Me tjera tani bojmë lafë. Në mea? Pa ki pej meje. O, kry. Stare, dhe u stikë në kërë. Veç edhe diqka lotë, këmë të thonë. Nuk mëj pa ta thonë. Hajde. Kërët në Anglija i ke po. A je konë në jënë në Angli? Ju.
Da me thonë kerret, na që shkojna, ata përveshin. Na kur vim, ata përshkajshin. Lug, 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 nuk e di që ishë s'po zagla vetëshe. Krejt Anglia ishë në ujë. Nja 2-3 gota mi aqit ujë knej pe i Holonde, pe marke ujë atyhen. Me vizore për ujshin. Zoti hajre boft. E, qështë? E kishin pas vetë këto? Nale, binak, nale se dhe mja njës lejon me të këtë me ty. Venë që me dojnë mje fujë lejtarve aty. Edhe në gëmë, se dosha me fujë lejtë diçka tjetër. Onë edhe sekretari jenë aty organizohet një lejt tjetër dë bëksit. Kështu që keqa dhe të me bëmë është si qatë natë, që ma përdohe që donë, që të bëksirin, që është edhe ndeshë tjera. Ato në të kitë krymë, këto janë gjona minore për muë, për ngojë dhe që tonë. Ti plat ishin 4 loje. Dhe me thonë 4 loje ti plat duhet me ditë kërë të bjenë dikon. Vazhda. Hajte, delo, dhe ke hup, të pit! Merja, kënjit, offsojtin, kënjit, këtari, hajt, o, koma, o, tëpi, njone, qashtu, bravo! Këndërshën! O, hajte, mes diaspora! Njot, adin të të mizjeri ajo gruja që, ja që të veç kontët e posht, mëran men të lujt që të, kur s'ko mujt me pas që shdo këtë nalt, e kum lyp një natë, të natën s'ko mujt me gjithë. Që shdo këtë, 300 epizod hajt kum lyp, badi hove aki. A lidhët në kësen me luj, sondët kje? Jo, ve së thasht kalëzaj, badi hove e lyp. Hec, hin lyp, se i nga të lyp, hajde. Lot, a nuk është këtu tre kornera një pen, Allah? Qa, ba të hajde ishi. Lërgë si zbë. Hajde, këndeshull djem! Qare. Hajde, po, hajde. Zako, mëse lime kësu! Qare në langë, qek shere. O t'i hongë, drejtë që atë dy komë t'i hongë, hë? O këtari! Ja, sekretar, s'kam ekip. Nuk për mëj me ronë ekip mi, se s'për mëj. Ka dole bre lotë se hirët është. Kërë... Do të më komponu ekipa, prit. Hajde, ma shpejt. Ka për të për që të rvi, ma shpejt. Me imun! Qare pa që shumë ecin, Hajde, bravo! Hajde, drible, hop! Penal! Jo, penal, bravo! Jepje binokët, jepje letë që... Ua, ikmo, bre, ikmo! Binak, gjuje penal, gjuje penal! Shuj! Hajde, qërë e sashtë qërë? Yes! Ike du, se përshatë drejë, se përshatë nëjë kërëshë urem banë! Bravo, Binak, bravo! Qaj, hajde! Ata shë e jef gullë, jo. Hajde, op, hajde, emer! Qërëbe, se vjetor. E të më shkë, me a kopë krytë, me a shkinë bore. Në minutën e fundit, pjesës pore, emer kartën të virë. Qëmë e njerë. Qa po kesh, bre? Ja, qa do bollo, kanëherë du të me morë edhe karton një lotë, që ashtu është luja. Hajde, më shumë këshirë tash, hajde! Qajte po me shte dur, bre? Hajde, bravo. A ba me ditë që onë të ndodhë? Njo. Qëfar hama me rezultat jo njo? Pjesër po njo atër njo na? A të ndë qyshë si rasia, një gëllë atër njo na? Dere odi mund të... Qës me pasen ti po po më rrëra të po pimi hopë sytë? A fëllë anë e shqip pasime! Kënic! Hapi sytë, këtë vjen mbrojtësi o tëpi o koma! Ky rezultat njo, a ti kush me? Veç Odinese Samdoria. Samdorin mos më ngos, unë jam tifozi Samdoris. Çrekoj se ta adresi ta kposa dorën tjetër. Çe këtu ka dyshime. O jam të dyshuar se dikush e ka kurdis. Dresi e hanë se ka kurdis dikush.
Falem ele! Pas në pas të thyrë e latë, diçka internetis përbën. Nuk ka nevoj me dvetë. Po, unë e kom kur disa. Të tash të spjegoj, se me një shumë të vogël. Me 100 euro kom kur disa, për 1000 euro. Qa ke kur disë? Jo me gulla, veç me një karton të vetë dhe me një falë. Pa, që ka pa të vinë një mjera me kërdis? Ta është t'ja blej qikës një iPhone, që to të riu. Pa, qyrë pa t'ja blej iPhone në ri, pa t'ja i mërë atë matë 40.000 euro për buksit? Pa, ato e mërë, ku me investu një banes, lotë. Që në asë në bush? A, po do të dëshmin, që do të dëshmin? Që? Që? Ta më bërë që më si gëzërsh, jo thejf të iPhone në si të mërë. Që në asë në bush? Edhe luj me pasime! Qërën! Hajde. Ka në vrosë të binokit. Hajde, hajde, hajde! Hop, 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 hop! Hajde, hajde! Kalema, kalema! Hop, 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 hop! Opa! Hajde shte, hajde vishme, hajde. Qere, nga minë që pëtap, që dëri që të hanë me lëndu letor mitë sërë, minë që pëtap. Ik! Hajde, djem, ma oshme. Qashtu, hajde, hesni, për pora, nisu. Hin, edhe pak, qëtët, nale, mira. Hajde. Koko, njërë. Ja, soj, kope, sekretor? Ja, që gati u kri, lotu. Hajde, kësheri fundi, djem, hajde, hop. Mirë, kërnër, hajde. Më në fërë të me të ndojnë, ej! Qysh më në kërnër e jënë ke? Që të isha allo gëllë si gurdëne! Majmuni këtë, hajtë se shumën e ti! Majmuni. Ma kërëjti sa le kërnërin. Ta dresi të amër e fira me qako. Edhe jë se pjo ha dresi njëmë e njëmë. Qërë ha më me zëltatë jo këtë? Lotri, e. Ikë se pëtë adres, ikë! Majmuna! Sa dhe, në bëjsh? Pullonë me këtë qikën, po... 20.000 euro për lypë mëjtë. Po, ku pashkan me Rusja lëllës, me dimi lahori... Fej aman, son të jam të baba, o asy në i zi. Unë e jam i satlarit, i kom lon libra të shpia mu tërë, edhe ditën e port shkollës në betonë. Shumë e libra të jam hajtë, jes, po? Këndër ta pa thëtë, bajnomi i vogël është. Plësë dhe atë lemurin me rjullat të bashkimit evropian, atë gjumë që anë i pëtësjojnë. Një ditë kërë të vijë që të ka me të po këtë shpëndonë. Firë në i zë. Para me në krejtë, Anglia është nukë. Dytri gota mi atësit këne i pijë.